Ani i vërtetë që është ai për të vendosur përsëri mbi zgjedhjet dhe unë e kam thënë dhe përsërisë që kjo histori ka marrë fund një herë për gjithmonë në Shqipëri. Shqipëria me çdo çmim do shkojë drejt zgjedhjeve të lira dhe vullneti i popullit do të lehtësohet ashtu siç është realisht. Nuk ka sondazh të blerë dhe nuk ka plan djallëzor dhe monstruoz që deformoj vullnetin e qytetarëve shqiptar, kemi të bëjmë me një band që kërkon të nënshtrojë çdo institucion. Dhe kam thënë, presidenca është një kala e papushtueshme e demokracisë dhe në një qytet ku gjitha institucionet e tjera janë të kapura nga ana e partisë shtet, duhet të keni të qartë që fal qendresës së presidentit dhe qendresës së popullit heroik të 2 marsit, i cili është 10 fishuar sipas të gjitha të dhënave që disponoj, do të rivendoset demokracia në të gjitha institucionet që janë këtu, që shikoni ju në bulevardin dëshmorët e kombit.